I kam shkru 1000 poezi para syve tu që lotanin. Për shuplakën e dorës tande që kur së mlet a fshilotin, do të shkruaj edhe 1000 të tjera. Ma ke thënë disa herë që s'mon të ndimoj në këtë stin që t'i zjan plagët, ma ke thënë që as djeli s'të nxjerr nga jo dhomë ku natën qanë dhe ja shtrëngan fort fotografin. E di që I përbive 26 vjetë pa I përtyp, duke I kur shije se hidhun që jeta të sërvaj pa dhënë llogari. E di që akoma provon të qash pa zë për t'u thënë që nuk po mërzitesh. E mishruar më dhimbjen, më së miri më son të fshehesh. Edhe të shkruaj çdo natë në këtë stin 1000 poezi mund ta shpëtojnë këtë dhomë nga rënkimet e heshtura. Ende duket sikur në çdo prag të derës në atë lagje dikush e kishte shkruar, këtu ditën s'flitet për luftën, por natën qahet pa zë. Këtë grua e lexon si një libër që dikush ja ka djegur fletët më së shumti kuptim. Tash e 26 vjet e ka bërcem pragun e derës pa e shkel. Aty e ka bërcjell, aty e pret t'i kthehet. Dhimta s'des t'u blaq se dhimta veç rinohet të vjen nga një shikim impir. Mund të duket veç një tregim lufte, por s'është veç e tillë përpjekja e dështuar për ta gjetur një refren me të cilin mund të ngrihesh për t'i vallëzuar përsëri jetës. E di se aty flet një tregim lufte I cili është më shumë se I tillë. Aty të zgjon një këmban tjetër që zhytet në fjalët e një gruaje kur tregimi përfundon me ai s'u kthye më kurr. Asgjë ti mas erdhi. S'mund të rish as ulur, s'mund as të ngrihesh. Këtu ku çdo kush flen mbi hirin e luftës, e askush s'ta mësoj si ta shikosh në sy këtë grua të thinjur, që s'ja del me kujtu fjallën e fundit, te ati që ja mësoj fjallën e parë. Pranë saj, burri e luhat plisin, thot se as vetë s'është më I fort, ama e shkel pragun, e çdo ditë e hap dhe mbyll varrin që si vijnë eshtrat.